Kosovëa nuk mund të ecë për para në këtë proces, nëse nuk ka siguri juridike se kjo është marveshje një pachëm. Meso interpretimit, Borellit nuk, nuk, nuk i mera 10, 10 euro kredi në bank. Në më thon, nuk mund të shkosh në bankë dhe thush, unë mendoj se existon një marveshje, se unë e kam ble apartamentin e visarit, por mos e thyrni visarin sepse ju garantoj unë në fjallën time. Procesi është gjithë një me ndërlikuar dhe nuk është se përshkon në drejtim të mirë. Fakti është se prej vitit kaluar deri më sot është pranuar një loj qëndrimi i sërbis i cili edhe e pranon edhe se pranon edhe e edhe se njef marveshin dhe si i til si, në më thonë, këtë qëndrimi i dhe qëndrimi i ndërmjecve, dhe i të servisë, kryon pasiguri juridike. Pra, nuk mund të, nuk mund të mështetet një bashkësijet tërë në dokomtare me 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 si do të zgjohet presidenti i Serbisë në mëngjes, do të pranoj apo do të pranoj atë ditë, dhe ditën tjetër. Duhet ketë një siguri juridike, siguri juridike për të dy palet, për Kosovën, për Serbinë, ose për të trijet edhe bërësi interkomtare. A është në nëshkrimi siguri? Në nëshkrimi është një pjesë e siguris, piesa tjetër e siguris është deponimi i marveshjes si pjesë e traktateve në kombët e bashkuara, me që existohen një obligim. Pra, existohen format të krimit të siguris juridike dhe ato format të siguris juridike duhet të eksplorohen dhe duhet të të merën parasysh, sepse uh, ato që di me siguri është që Kosova nuk mund të ecë për para në këtë proces nëse nuk ka siguri juridike se kjo është marveshje dy pa që mos haronit që në vitin 2013 kuvendi Kosovës ratifikoj një marveshje gjoja ndërkomtare e cila nga Serbia u hodhë poshtë si marveshje jo ndërkomtare. Pra, nuk mund të ketë asimetrit atil të interpretimit, duhet të ketë, për gjdo marveshe, duhet të ketë barazit të palëve dhe duhet të mbrimat atë nivel. Pa, nuk është qëndrimi i zyrtari bëjes, si ndërmjecus në këtë rast, pra prej Bruxellit dhe pastaj në Ohër, ka qenë që kemi marveshen, kuptimi që të dyja palët e kam pranu marveshen dhe, dhe këj pranim që ofte dhe vetëm verbal, është vendosë si pjesë e, në më thonë, hapave Uh, juridiko-politik të të dyja vendeve në rrugën drejtë bëjës. Me atë... është kjo obligative, për mëndë një, ose jo. mund të dyshojmë në këtë? Absolutisht. Me aso interpretimit, Borelit nuk, nuk, nuk i mërë asë 10, 10 euro kredi në bankë. Në thon, nuk mund të shkosh në bankë dhe të thush, unë më ndoj se egziston një marveshe, se unë e kam ble apartamentin e visarit, por mos e thyrë visarin sepse ju garantoj unë në fjallën time dhe mi jep një paret në bank, sepse ja u kthej në dikur. Me që është bëhë pjesë e rrugës Sërbis drejtë bëjes jo, dhe respektivisht Kosovës drejtë bëjes? Jo, drejt nuk është, nuk është. Më thonë, është një interpretim politik i cili nuk i përmbush nuk i përmbush kriteret juridikë. Jo, në, në, në marveshën e ohrit thua që këto do të bëhen, këto pika.